Sugarica e motrave Mustafa shfaqet me veshje tradicionale mahnitë me pamjen. Lule Mustafa është motra e vogël e motrave Mustafa. Ashtu siç motrat e saj, edhe ajo ka vazhduar rrugën e tyre duke qenë pjesë skinave dhe tregut muzikor. Ndryshe nga motrat, Lulja e ka provuar veten edhe në publikimin e këngëve të lehta argëtuese, të cilat janë pëlqyer shumë nga adhuruesit e saj besnik. Krahas muzikës, Lulja është shumë aktive edhe në rrjetet sociale. Ajo, së fundmi, ka publikuar një fotografi ku shfaqet në veshje tradicionale. Në këtë pamje, ajo po shkëlqen. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.